Në datën kur i bërin 100 ditë në krye të qeverisë, theksoi fort një shprehje. Amelika, Amelika. Me këtë tempo, kryeministri në detyrë Albin Kurti vazhdoi edhe më. Po pjeskosin Amelika, Amelika. Kjo ishte përgjigje e Kurtit ndaj atyre që e akuzojnë se po prish aleancën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas shkarkimit të Seth Berishës nga posti drejtorit të aviacionit civil. Ky zyrtar kishte nënshkruar ujdinë e dizajnuar nga emisari Richard Grenell për vendosjen e linjes ajrore Prishtinë-Beograd dhe Anasjeltas. Krejt këtë loj me fjalë të kryeministrit, kur shkronjën në rrëtë e mërtimit Amerika e bën lë, shkrimtari Azem Deliu e shes si fenomen të veçantë. Kur një politikan përdor këso loj deformimesh stilistike, janë në fakt në kuptimin e gjuhës politikës, a e bën këtë me qëllim politik, e bën këtë me qëllim që të bëj një shënjim politik të një grupacionit caktuar? Si pas ti gjua që e përdorin politikanët për të përqyuar porosit e tyre nuk është fare e njëjtë me atë që plasin njerëzit jashtë politikës. Është një tentim për ti rrethuar gjuhësisht kundërshtarët politik, për ti vënë para qoshit, në mënyrë që ata të mos kenë asnjë mundësi të manovrojnë me gjuhën, sepse ky e ka grabitur i pari këtë përdorim. E opinionisti Faton Abdullahu thot se kryeministri në detyrë nuk mund të fshehë në asnjë mënyrë mos pajtimet që i ka me administratën amerikane. Kjo çësje, ashtu si kundër e thot ai, Amelika, Amelika, edhe është nënçmuese, edhe është përjashtuese, bëhet në kohën kruciale, kur neve na duhet që me pa tjetër t'jemi pjesë e agendës euroatlantike. Pas rastit Amerika, Amerika, shefi qeverisë në detyrë para ca muajsh pati deklarim mas pak të zakonshëm, edhe mbi atë se si ai nuk nënshkruan ujdi me Serbinë që e rrezikon territorin e Kosovës. Madje as me çmimin që marrveshja arrihet në shtëpinë e bardhë. Nuk ka marrveshje as në shtëpinë e bardhë, as në gjelbërt, as në kuqe, për shkëmbim territorial midis Kosovës dhe Serbisë.